Shumë persona dëshirojnë të ikin nga zhurma dhe të mrekullohen me natyren, ajrin e pastër dhe gjithçka tjetër. Për këtë arsye, një ndër vendet me të vizituara gjatë kësaj periudhe, fshati Kunushevc është një vend banim në komunën e Besianës. Pas vitit 1999, ky fshat është i njohur ndryshe edhe me emrat Urës dhe Uras. Përshëndetje shikues të emisionit Katon, dhe këtë dielli jemi këtu në fshatin Konoshec, komuna e Podujevës, dhe jemi duke i bërë disa intervista me banorët e fshatit këtu dhe disa pamje të bukura të këtij fshati. Përmes këtij rrëfimi do të kemi mundësi të shohim nga afër bukurinë natyrore të këtij fshati dhe jo vetëm. Këtë rrugëtim e filluam duke biseduar me zotrin Bektesh Lushaku, i cili nuk hezitoj që para kamerës unë të nga tregoj sa më shumë sa i përket fshatit Konoshec. Për para kemi punu me kije, me plug, shu me plug, me kije, me kemi prashit punëtor, argat. E kemi punu një plomë tuk, nuk e kemi lonë për punu. Tash kemi botu i bëmijet e tjën traktorat e këtana jonë, por nuk po punojnë ma ka pak. A unë e punoj tukën edhe kur jë po thënë s'ka fitim. Unë e këtë kumë qyrë kur fitimin, gjithë e kumë punojnë. Tëna shpia tu kemi posë, urda tonë kemi posë. Plesë të ngoj shumë ma të e për senet e dhjeta se për para nuk kanë ditë me shkruë e me shenuë si kur tash. Po kretë tu e lonë njën i tjetët fjallët, djelë dhe një pave që ashtu që asë lofës ka dhej shumë që kanë hjek edhe ma të e për para. Dorës ma të i bëjshëm të shtunën janë nëshëm të një deri tonën, për fundrejke. Edhe thishëm kejt ka tunën shpi për shpi, nuk e kemi do kur kanë heq. Të një të bëjshim lofet mira, ka posë, muhabete, ka full veç një apo dy atë port atje tirë të ngojshëm. Plisim mitë, po metra dit pej mreti atëhere kur i ka morë, i ka denu dhe shqiptarën Shqipni dritër, edhe i ka denu me i pre. E ka bo be pa i pre se lëmë. E ka thonë dikush psebre pe i pre në ta, për meri ka thonë e pre sove të në ta preja u ka i kur banë që edhe pe i pezavencuj me lej poplën. E kanë preja ta kurbonat edhe i kanë qitë nuj, në detit. Kanë shkurtu një ajë popullot, i kanë nëzirë ato delit, e ja u kanë morë ata leshin, i kanë maru kapu qa plisa, kanë maru tirqi, i kanë maru peqa ti leshi se në konë fukara. Të një mirë, plisi peqa tërit, po ka egzistu omit. Po, të një nashë i tartë i kemi posë gjithë, po tashë nuk për i bojnë shumë plisa. Ka marri projekt shumë i dhjetërë, kjo kun baskia nuk ka. Qëso vjetër u ndërtu? Kjo valla u ndërtu i ka diku 100 vjetë. 100 vjetë u ndërtu? Po, 100 vjetë. To ble bile kom, veç ajmë ka honajnë që ku ble për ti sa para 100 vjetë u marrë. Tash nuk ka mjeshtër që më në marrojnë ta. Po thu nuk ka baskia atu? Jo, jo, heq, as ka baskia, kejt, veç i ka ata thina të thënë, në ata goja të veta. Këta sëtë që në ta marrojnë, thu e kërë. Reljevi këtij fshati është i mrekullueshëm. Natyra me male dhe livade të shumta e kroje japi mundësi marshimi në shtigje të gjata dhe të shkurtra, për të cilat na foli edhe më shumë kryetari i fshatit Fadel Berisha.
që 30 vite jam përfasu si fshatit Kunëshef, si cili angazhohem, punoj që ky fshat të jetë përpara, të ketë një zhvillim, një përparim, ashtu si që meritan. Fshati i jonë, dëmohon gjatë luftës të fundit, ka qeni dëmtuar, po thuj se 70% e shpijave kanë qenë të dëmtura. Ndërsa pas lufte, është fillu më ndërtu, edhe ka marrë një pamje shumë të bukur, kanë punu njërës edhe mbrana Kosove, edhe jashtë, dëmohon kemi shumë tri cilë të punojnë në botën e jashtëme, kontribuojnë dëmohon familjeve tyre, zhvillimit fshatit, dhe e kemi bo një fshat të zhvilluar dhe normal për jetën e njerëzve qytetarëve është mjaft mirë të jetohet në këtë fshat. Fshati Kunëshefc ka toka të bëllshme pjellore, livade, male, ujt pijes, dëmonë fshatin tonë përthuj se i kemi të asfaltura gjitha rrugët e fshatit, kanalizimin gjithashtu e patëm reguluar me kohë, kemi të ndërtuar pas lufte edhe shkollën e fshatit, e cila ka qenë dëmtuar nga bombardimet e luftës të fundit. Në fshatin tonë, pothuaj se gjysa e popullatës merret me bujqësi, por kemi njerëz të cilët janë shkolluar, punojnë edhe në administratën komunale, në polici, në FSK, në administratë, në arsim. Në këtë fshat, domthonë në kodrat atje lart, ka qenë ndërtuar edhe kazerma e ushtrisë turke, e cila ka pas një numër të konsiderueshëm të ushtarëve dhe ka qenë si zonë vërejtuese e tyre me përcjellje dhe me mbikëqyrje situatën domthonë në këtë pjesën e rrasht. Kjo ka qenë domthonë gjatë kohës perëndërisë osmane. Ndërsa gjatë luftës fundit, cilën e ka zhvilluar UÇK-ja, në fshati jon ka qenë një pjesë zonave të luftës. Ka qenë brigada 151, cila ka vepruar në këtë zonë, ka qenë domthonë një prej bazave ushtarake të UÇK-s, ku kemi ngritë edhe përmendorën, domthonë kemi të UÇK-s në fshatin tonë, që simbolizon vinë e parë të frontit, cilën kanë vepruar ushtarët e kësaj zone. Mandej fshati jonë cilësohet edhe për nga varrezat e mëshme, cilat kanë qenë në fshatin tonë, që pej kohrave të lerëve dhe tromakve, domthonë kanë qenë bishkrime edhe gurë cilë e kanë tregu se në këto vareza kanë qenë bukur të mëshme dhe kanë qenë domthonë të vërosu njëst jasaj kohë. Rush Dishala, banor këti fshatin, a ktheu pas në kohë. A i kujtoj fëmirin e ti, kohën ku jo çdo gjë lidhet me teknologjin. Po, për para kena punu me kuval, me deri, deri në 75-ën. Më 75-ën se kemi blerë traktorin, tani me traktor. Edhe mirë është ku, punë se kemi pas kërkan, jo veç na, po kretë dy vetë në kumë të në bahodhën punë, edhe ata e në kumë tre këti, në të jertë kretë me bujqësi e në morë, me drethë, e këna bo drethë, e këna qënë magasin, e këna shritë, apo dhe po që shëtë në tashë, edhe qështë. Po atëherë për punë konë ma mirë se sëtë. Unë e Francën e këmë të shuë, e jë mërë dhe më hikë të në kësa të rasë. Se konë njëjt e konë. Njëjt e konë rëga si në Francë, si këtu. Edhe për ata jemi të këtu. Po, rrëmë s'kena pasë në atë denë 73-ën. 73-ën jemi konë Francë. Të një mas 3-4 mujve, 5 mujve erdhëm, që atëherë ishën konë të nëzitë, e nëzitëm rrëmën, i bomë dë pare atje, murëm një televizor, edhe krejtë ma holla vishën këtu në tonë, me këqyrë televizorin, lojmë e të sa po bëhë tek, me gjithë se ka posë pak shqip atëherë.